Bashkia e Thirit e drejtuar nga Armando Subashi ka falur mbi 1 milion euro gjobave dhe detyrime të, të prapambetura vetëm pak javë para zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit 2021. Përfituesit më të mëdhenj nga kjo amnistie e fshehtë janë një numër i konsiderueshëm kompanish, të cilat vijojnë të përfitojnë kontrata publike nga Bashkia e Thirit. Në 2 mars 2021, Këshilli Bashkiak miratoi propozimin e Subashit për heqjen nga kontabiliteti të detyrimeve të, të prapambetura në vlerë totale 1.3 miliard lekë të vjetra. Vendimi u argumentua me faktin se borgjet ishin të vjetra dhe debitorët, kërësisht kompani private, kanë byllur aktivitetin trektar. Por kontroli lartë i shtetit ka konstatuar se pjesa më madhe borgjlinve nda e bashkisë e firit janë aktiv. Madje më rëndë është fakti se disa prej kompanive që kanë përfituar nga falja e gjobave vijojnë të fitojnë rregullisht tendera në institucionin e drejtuar nga Armando Subashi. KRSH ka konstatuar gjithashtu se vendimi i marr 2 muaj para zgjedhjeve të përgjithshme është edhe në shkelje të ligjit zgjedhor, i cili ndalon amnisti financiare në periudhë elektorale. Zgjedhjet parlamentare të vitit të kaluar u shoqëruan me akuza të forta ndaj mazhorancës për përdorimin e të gjithë makinerisë shtetërore në favor të mbledhjes së votave për Partinë Socialiste. Misioni vëzhgues i osbe Odirit, në raportin e tij final për zgjedhjet, deklaroi se partia në pushtet nxori avantazhe të konsiderueshme nga ajonet e tyre, duke përfshirë nëpërmjet kontrollit të saj mbi administratat lokale dhe nga keqpërdorimi i burimeve administrative.